Motër e vëlla të cilët jo vetëm në kohën e lirë, por ata e krijojnë kohën e tyre të lirë për të shkruar. E dëshmia e kësaj janë edhe veprat të cilat ata tashmë i kanë botuar, janë shpesh pjesë e medjave, ne duam t'i kemi sa më shpesh në studion tonë, sepse janë një shembull për të ndjekur, ashtu siç e potencova në vetë hapjen e emisionit, në këtë epokë të teknologjisë, ku çdo prind është shumë i shqetësuar me kohën relativisht të gjatë që kalojnë fëmijët tanë në telefon, ne kemi edhe një kategori të fëmijëve, të cilët jam shumë e sigurt se shumë pak kalojnë në telefon dhe gjithë kohën e lirë ja dedikojnë shkrimit dhe jo thjesht shkrime, por janë libra të cilët vërtet ja vlen që të lexohen nga gjenerata të ndryshme. Blerona dhe Aniku janë sot me mua në studio, ka kaluar kohë nga intervista jonë e fundit, bile thash që Aniku që ka rritur, është shumë kënaqësi për mua t'ju kem sërish në emisionin tim të ri në televizionin Alsat. Mirë se erdhët dhe uroj të jetë një bisedë e bukur, e fryqme dhe motivuese për gjithë të rinjtë të cilët do të na ndjekin sot. Padyshim, ne jemi shumë të kënaqur që jemi këtu bashkë me ju, cilët na frymëzoni dhe na jepni shumë motiv që të vazhdojmë përpara. Kënaqësia është e ime, Anik, mirë se erdhe. Si ke qenë këtë periudhë? Mirë? Po. Bukur shumë. Unë në këtë intervistë dua që ta nisim nga fillimi, t'ju kthejmë në momentet tuaja të para kur nisët të shkruani. Meqense se Blerona është motra e madhe, unë jam e sigurt që edhe ajo pak ka ndikim tek motra tjetër, tek Aniku, edhe te vëllai i vogël i cili duket që edhe ai shumë shpejt do vazhdoj këtë rrugtim. Blerona, në çfarë moshe ke nisur shkrimet e tua të para? Kanë qenë ato poezi ose kanë qenë reflektimet e tua? Si ka nisur gjithçka? Unë kam filluar të shkruaj kur kam qenë viti i parë, që kam filluar me librin e parë në lëndën e matematikës, meqenëse edhe ishte lënda ime më e preferuar. Libri i parë ishte një libër, të them, në fillimet e mia. Nuk isha edhe aq shumë e sigurt, kisha edhe dyshime, isha pak edhe e friksuar se si ndoshta do të priten nga të tjerët. Ajo ishte gjëja që unë nuk ndihesha edhe aq mirë, të them drejtën. Mirë, po me kalimin e kohës kur fillova të mbledh materialin, të fuz detyra në libër, zgjedhje të detyrave, por edhe të them edhe si ndihmë për të tjerët, se si duhet të zgjidhen ato detyra, kjo më motivoi që të vazhdoj përpara dhe të them vetes që unë po e bëj një libër që kjo do t'ju ndihmoj shumë fëmijëve, edhe prej moshave të vegjël, mirë po edhe për ato më të rritur. Dhe kjo ishte edhe fillimi i shkrimit. Në fakt është interesante që botimi yt i parë ka të bëjë me matematikën, se zakonisht ata të cilët kanë prirje për të shkruar, të cilët janë më emocional, e kështu me radhë nuk priren shumë të jenë të aftë në shkencat natyrore, por te ti është një rast interesant, pak më specifik. Unë e di që libri i parë i yti është pritur shumë mirë, jo vetëm nga gjenerata yte, por edhe institucionalisht është vlerësuar shumë, ke marrë edhe mirënjohje. Si të bëri të ndjehesh ky fakt, meqense ke nisur me dilema, ke pas pikpyetjet e tua, në momentin që e morë këtë feedback kaq pozitiv, si u ndjeve? Ishte kjo një farë rrugë që tu hap dhe thes ndalem më? Ishte shumë një ndjenjë mirë. Në fillim kur fillova dhe intervistat e mia të para, në mënyrën se si të tjerët ishin se them si me krah të hapur, më mbështetnin, të flasin shumë fjalë të mira. Kjo më bëri të ndjehem shumë mirë dhe me një farë fjale të ndjehem e veçantë dhe me një farë mënyrë të them që isha shumë e vlerësuar nga të tjerët. Ndjehesha mirë dhe thash ka njerëz të cilët më vlerësojnë dhe kjo më ndihmoi që të vazhdoj me librin tim të dytë, të tretë, të tani edhe të katërt. Po kjo mbështetja institucionale që tu bë? Po ishte edhe kjo shumë një konfirmim që ndoshta shumë. Ishte një ndihmë shumë e madhe për mua, për shkak se ndjehesha mirë kur flit edhe me to, edhe ishte një ndjenjë shumë e mirë. Bukur shumë. Tani vazhdojmë pak te Aniku, meqense ne herën e kaluar e kemi pas edhe Larën, keni qenë së bashku të tre. Lara për momentin është duke pushuar në shtëpi sepse ka pasur ndërhyrje. Ne urojmë shërim sa më të shpejt. Urojmë herën tjetër t'ju kemi komplet bashkë, edhe vëllaun e vogël ta përfshijmë në biseda. E keni trashëguar nga dikush shkrimin, këtë talent kaq të bukur që secili prej nesh do kishte dashur që ta ketë? Anik, mendon që është një farë trashëgimi nga familja ose ke qeni ndikuar nga motra e madhe, të ka inspiruar? Po, ma shumë motra e madhe më ka inspiruar dhe kur kam qenë klasa e 5, kur e ka botu librin e parë, ka marrë inspirim prej motrës, më shumë. Oke, çfarë të pëlqeu më shumë, çfarë ishte ajo që të inspiroi më së shumti? Po, më shumë më ka pëlqyer mënyrën e shprehjes vet, por më shumë ka marrë motivim prej familjes, më kanë mbështetur dhe më kanë frymëzuar.
Okej. Vlerona, ka dikush në familjen tuaj që shkruan gjithashtu, apo thjesht ka talent për shkruar, por nuk është se ka zhvilluar nga dikush që e keni trashëgu, ose ti e para që e ke nis këtë Dhemi të cikël? drejtën, unë nuk ishe e para, ishte Lara e para, ajo cilën e dha ideën. Lara, prej kur ka qenë e vogël, dashuria më të madhe për poezi dhe për romanet që ka lexuar, dhe ka pasur talent që të shkruaj, ajo ishte e para e cila tha, kam një ide, dua të botoj një libër. Pra, ajo ishte iniciatorja e para. Si çdo herë që është më... Ishte shumë me vetbesim, nuk ishte fare frikë. Bashkëshmi aty të gjithë së bashku, kur thoshte unë dua të botoj dhe para nuk dua as të mendoj dy herë. Dhe ishte për ne e papritur, edhe nga prindërit tonë, por edhe nga unë dhe Aniko. Dhe fjala e parë që unë ja kam thënë, Lara, je sigurt? Po, ka thënë kaq, shumë jam e sigurt. Edhe pra aty lindja edhe pastaj tek unë, pastaj edhe tek Aniko. Pra, në çdo familje duhet të ketë një person pak më të guximshëm që e pastaj kalon me gardhin, tjerë, pastaj për t'u hapur rrugën edhe të tjerëve. Anik, më thuaj shkrimet e tua të para, si nisën, çfarë ishte ajo që të inspironte në këtë kohë ku shokët dhe shoqet e tua më së shumti kalojnë kohë me telefon, ndërkohë që ti zgjedhe që ti bashkangjitesh motrave dhe të shkruaje në kohën tënde të lirë. Si nisi gjithçka? Çfarë ishte ajo gjëja e parë që të inspiroi për të shkruar? Gjëja e parë që më inspiroi ishte që duaj që t'i shpreh ndjenjat nëpërmes librit, dhe kur tha Lara që dua ta botoj një libër, dhe unë doja që edhe unë ta botoj një libër, por çfarë janë ato ndjenjat e tua që the desha që ti nxjerr në letër, ndjenjat e mia? Çfarë të inspiron nga përditshmëria, nga familja, nga shkolla, aktivitetet tjera jashtë shkollës? Çfarë është ajo që ti ke dashur ta nxjerrësh në letër? Smush, s'di çka më thon, po unë Shkrimet e tua të para me çfarë lidhen? Ndoshta kjo do ta thjeshtësoj. Çfarë kanë qenë? Po kam shkruar për personalitetin tim, për familjen dhe shumë gjëra të ndryshme. Okej. Çfarë do të thotë familja për ty, me qenë se ke zgjedhur të shkruash me kaq Gjithçka. sinqeritet për familjen? Gjithçka, do të thotë. Çfarë është ajo që e bën të dalloj familjen tënde dhe që ti ke dashur që gjithë lexuesit që do ta marrin në dorë librin tënd të njohin edhe familjen tënde? Çfarë janë ato vlerat që i përcjellin çdo ditë tek ti, si prindrit, ashtu edhe gjyshrit, se unë e di që jeni një familje që e mbështetni pa kusht dhe vazhdimisht njëri tjetrin. Kam dashur që njerëzit që lexojnë librin tim ta kuptojnë dhe ta pëlqejnë librin tim. Okej, dhe ndodhi kështu, e pëlqyen librin po. tënd? Cilat kanë qenë komentet më të bukura që ti i ke marrë, Anik, pasi e lexuan librin tënd të parë? Më shumë që e kam pëlqyer ishte një poezi për nënën, dhe më kanë japur shumë mbështetje. Okej. Ne do flasim pastaj për nënën, se unë e di se sa mbështetëse e keni nënën, ajo është edhe në pjesën tjetër të studios, e keni vazhdimisht prapa jush dhe kjo është gjëja më e bukur për një fëmijë, këtë do ta kuptoni kur do të jeni më të rritur. Se tani e shihni thjesht si obligim diçka që po e bën si prind, por kur të rriteni do e kuptoni edhe anën tjetër. Vlerona, për ty çfarë do të thotë familja dhe krejt këtë mbështetje që e ke marrë, që në momentin e parë kur Lara ka shpreh dëshirën e saj për të botuar libra dhe të gjitha dëshirat tuaja janë realizuar. Edhe kjo krejt fal familjes tuaj. Si do ta përshkruaje ti krejt kontributin dhe çfarë për ty është familja yte? Prindrit padyshim që kanë qenë përkrajon më e madhe prej në fillimeve tona që kemi filluar të shkruajmë librat tonë të para, mund t'i përshkruaj si një edhe mamin dhe babin si një reze drite, cilët na kanë mbështetur në çdo aspekt. Edhe në atë momentin kur edhe siç thash kam pasur dyshimet e mia, kanë qenë prindrit ato që më kanë ndetur afër dhe më kanë thënë që ne do të jemi prapa gjithsej, ju vetëm vazhdoni. Dhe me të vërtetë ka qenë ashtu, si për mua, motrën, por edhe për vëllaun. Bukur shumë. Unë e di që një mbështetje shumë të madhe e keni edhe nga gjyshrit, ata të cilët gjithashtu ju motivojnë, ndoshta maksimumin në aspektin moral, që ju të vazhdoni të shkruani, mbështesin edhe mamin, e lirojnë ndoshta ndonjëherë nga angazhimet që ajo të Jemi shumë falendëruese edhe ndaj tyre. Sa ata ju inspirojnë në përditshmërinë tuaj, ne e dim se sa i rëndësishëm është roli i gjyshërve në rritjen tonë. Te ju sa ka ndikuar roli i tyre? Ka ndikuar shumë. Gjysha dhe gjyshi sistemi janë pas prindërve janë rreth më njëherë në rend të dytë. Ato janë cilët
unë kur kam filluar të shkruaj librin tim të katërt, ato aforizmat psikologjik kanë qenë ato që më kanë thënë mjep ti lexoj. Ende unë pa i botuar. Atë shumë që kanë qenë kurajshtar, kanë qenë me një farë mënyre të dëshiruar që t'i lexojnë, të shohim se çfarë duam ne të shkruajmë në ato libra. Bukur. Anik, për ty, çfarë do të thojnë gjyshi dhe gjyshja, gjyshrit e tu, në jetën tënde? Do të thënë shumë gjëra të mira, sidomos gjyshi që ishte mësuesi i gjuhës shqipe. Dhe më kanë mbështetur, më kanë motivuar dhe sidomos gjyshi më ka thënë që me shkruaj librin për poezi. Pra buron nga diku talenti juaj, me qenë se keni një gjysh që është arsimtar i gjuhës shqipe dhe kjo duket që është trashëguar tek ju, nuk është thjesht rastësi. Okej. Cili është libri i parë, Plerona, që ti ke nisur ta lexosh dhe që ndoshta, se ne themi shumë shpesh ekziston një libër që ka ndryshuar dhe ka ngjall diçka tek ne. Te ti ekziston një libër që e sheh ose e ke pas si pikë reference? Ka qenë sikur të isha djalë. Ka qenë romani i parë që e kam lexuar kur kam qenë klasa e 3. Ka qenë një roman i cili më ka lënë shumë përshtypje dhe nga vetë titulli sikur të isha djalë, në atë mënyrën që unë kam qenë një vajzë, shumë më ka lënë një farë lloj kurreshtje që ta lexoj dhe të shoh se çfarë do të thotë në atë roman. Çfarë është ajo nga titulli sikur të isha djalë, çka nëse unë do të isha djalë, dhe më ka lënë shumë përshtypje. Çfarë ka ndryshuar te ti ky libër, se gjithë ne më duket se e kemi lexuar këtë, është nga libra romanet e para që e lexojmë na jepet nga mësimdhënësit. Te ti çfarë ka ndryshuar, çfarë ka aktivizuar në ambicien tënde ky libër? Më ka dhënë një motivim që të vazhdoj përpara, edhe pse nga të tjerët gjenia femërore nuk vlerësohet edhe aq sa duhet. Për shkak se ajo fjala ti je vetëm një femër, nuk do të thotë që ti nuk ke guximin, nuk ke forcën që të bësh diçka. Nuk është ndonjë gjë që ne kemi që nuk mund ta bëjmë. Unë mendoj që ne femrat mund të bëjmë gjithçka, dhe është e vërtetë. Dhe nga ai roman më ka lënë përshtypje që unë edhe pse jam vajzë, mund të bëj çdo gjë që unë të dua. Nuk më ndal asgjë. Dhe jam shumë dakord. Anik, ti në çfarë moshe ke nisur të lexosh dhe cili është libri i parë që ti e ke lexuar? Kam lexuar shumë vepra të ndryshme, por ja kam nisur të lexoj në klasën e 3. Nuk e mbaj mend mirë titullin e librit e parë që e lexova, por ka qenë shumë mirë. Okej. Sa ju e inspironi njëri tjetrin, por përveç kësaj sa ju e kritikoni njëri tjetrin, kur është duke shkruar, kur jeni në proces të shkrimit, kush është më kritikuesi nga ju të tre, kush është ai personi që e merr dhe jep verdiktin final para se të shkojë ndoshta për t'u lektoruar e votuar një libër, Plerona? Më kritikues është Lara, dhe nga vetë natyra siç e ka, është ajo e cila nëse unë për shembull shkruaj më shumë mundam të libri i 4, aforizmin, nëse kam thënë Lara, shikoja, është mira, duhet diçka të ndryshoj se të shtoj. Më njëherë me atë temi, me atë natyrën e saj, si që ka si tjetë një mashkull temi, jo nuk është mirë, unë nuk e pëlqej, ndroj ose vendoj e kështu. Edhe mu më pëlqen kjo nga ana e Larës, për shkak se edhe mua më ndihmon dhe më jep ide të mira. Pse jo mos ta dëgjoj si motër që e kam, po njëjtë edhe Aniku, për shkak se lëndra e preferuar e Anikut është matematika, në librin e parë, kur kam marrë librin dhe para se unë ta botoj, kur i kam treguar për detyrat, dhe ka thonë, a është mira, duhet të shtoj diçka ose të heq, edhe ka thonë që është shumë mirë, edhe më pëlqen dhe më nxit që pres të arrijë në atë moshë ku je ti dhe t'i punoj këto detyra. Kështu që edhe kritikohemi, po edhe pse edhe vlerëson njëri tjetrin shumë. Patjetër që po. Anik, te ti si qëndron kjo çështja e kritikave, cila nga motra të kritikon ti më shumë? Lara, domethënë Larën e pas kemi zakon, ajo vendoset çfarë duhet shkoj në finale. Okej, po besoj që kjo të ndihmon, të kesh dy motra më të mëdha se ti, dy motra kaq punëtore, kaq ambicioze, besoj është një avantazh, një përparësi e jashtëzakonshme për ty, po edhe për vllahun e vogël. Lara, kur ma lexoj librin kur e botova, para se me botuar, Lara kur ma lexoj, mi ka gjetur do gabime dhe më ka thonë jo kështu, ose shto të çka poezi, ose ndryshoje pak. Dhe i ke marrë këto kritika, i ke korrigju pastaj? Patjetër. Ndryshe nuk botohet libri, a? Okej. Kthehemi tani tek tema kryesore, unë do thoja.
Si komentohen nga moshatarët tuaj gjithë kjo kohë që ju e shkrini duke shkruar, duke botuar e kështu me radhë? Si e komentojnë, e marrin pozitivisht këtë, inspirohen nga ju, dëshirojnë t'i lexojnë librat tuaja, apo ju duhet një farë imponimi që ju t'i nxisni për t'i lexuar, jo vetëm botimet tuaja, po në përgjithësi? Për ato të drejtën është si diçka e pamundur. Themi, shumë kam pasur që më kanë thënë se mundesh për shembull libri i parë jetë matematik, ndërsa i dyti ani atë që ani ke dijes, pastaj e treta është ti nuk je vetëm, e katërta libër psikologjik dhe pra krejt zhanre të ndryshme, kjo është shumë e veçantë. Po, mirë po unë këtë e kam bërë shumë me dëshirë, kam parë veten që mundem të shkruaj në çdo lemi, për shembull nëse më ka ndonjë ide që të shkruaj për këtë temë, unë nuk kam pasur frikë të shkruaj, për shkak se kam parë veten që mundem, duke edhe lexuar edhe libra të tjerë të ndryshëm, gjithashtu edhe libra psikologjik, siç është edhe libri i 4 me aforizma psikologjik. Mirë po ka ndikuar shumë, sidomos libri i 4 dhe libri i para, që ka qenë shumë e lexuar nga të tjerët, libri i parë që kanë qenë ndihmë për ato të cilët duan të ushojnë lëndën e matematikës, ndërsa libri i 4 që ju ka frymëzuar se të vazhdojnë jetën përpara, pa marrë parasysh. Si një udhërrëfyes, besoj, po. Ju ka ndihmuar shumë, sidomos të rinjeve. Për shkak se ky libër nuk mund të them që është i kufizuar vetëm për moshën time, por edhe për të rritur, edhe për të moshuarit, për shkak se ne çdo ditë në jetë mësojmë diçka të re. Edhe në këtë libër shumë njerëz gjejnë veten, edhe kjo më ka ndihmuar shumë që të jem e kënaqur me veten që sjella të them në botë këtë vepër. Patjetër, dhe besoj që satisfaksioni më i madh i një autori është kur veprat lexohen dhe e kryejnë atë misionin për cilin edhe është krijuar ajo vepër, është shkruar. Anik, ti si qëndron në raport me librat e tua, sa kanë shprehur dëshirë moshatarët shokët e tu që ta kërkojnë librin tënd, të thonë, Anik, ma jep librin, kam dëshirë ta lexoj, ose të është dashur ty që tua japësh si dhuratë, që ndoshta ti nxisësh që të lexojnë pak më shumë. Po disa e kanë lexuar, disa nuk e kanë lexuar, por bashkë me moshatarët e mi, më shumë e përdorin telefonin sa të lexojnë libra. Kështu që është edhe jo edhe po. Po në familjen tuaj, si ja keni dalë që telefonit mos jetë aq prezent? Se është shumë e qartë, kur keni kaq kohë të shkruani, unë besoj që nuk keni shumë kohë të rini në telefon. Është e pamundur logjikisht, kështu mendoj unë. Si ja keni arritur që ndoshta të mos jeni si të gjithë? Është një ndjenjë veçantë, është interesante kjo. Është interesante, mirë po ne jemi menduar që ta menaxhojmë kohën. Edhe në anën tjetër, edhe të shkruajmë libra, edhe të lexojmë, nga ana tjetër mos harrojmë edhe shkollën, mësimet, testet, gjitha ato. Mirë po nga ana tjetër, edhe pse edhe mos ta shojmë edhe këtë moshë ne jemi tani. Mirë po nga ana tjetër, kjo është pritur shumë mirë dhe kanë qenë edhe si të çuditur se si po mundeni ta menaxhoni kohën edhe të mësoni dhe të shkruani, por në njëjtën kohë edhe ta shihoni në këtë moshë që jemi. Mirë po ka qenë jashtëzakonisht një ndjenjë mirë, shkak se nëse ne duam diçka, mund të arrijmë gjithçka. E vërtet. Anik, ti ke rrjete sociale, rrin në telefon, apo si qëndron? Për shembull, kur je me shokët dhe ata flasin për lojra, flasin për video e kështu me radhë, për TikTok, unë nuk e di, Instagram e kështu me radhë. Ti si qëndron kundrejt këtyre temave, kur në shkollë miqtë e tu flasin për këto gjëra, ndërkohë që interesat e tua janë komplet në një kahje tjetër? Unë ma shumë lexoj libra dhe shkruaj poezi, se sa të ne në telefon. Më shumë, po kur flasim për lojra, për video, unë shpreh interes, por më shumë kam interes në libra. Po ata sa kanë interes të flasim për libra, si e bëni atë kompromis që të flisni më shumë, ose ta gjeni një mes, me pak fjalë, që mos të flitet as shumë për rrjetet sociale, por as vetëm për libra. Si është mesi juaj, si ja bëni? Po, disa prej shokëve të mi i pëlqejnë libra të lexojnë, por disa nuk i pëlqejnë shumë, nuk i lexojnë. Okej. Dhe ti sa kohë relativisht gjatë ditës kalon në telefon, për shembull? Cilat janë interesat e tua në atë moment kur ti e merr telefonin? Çfarë pëlqen ti servosh vetes? 2 orë gjysmë ndej në telefon. Dhe çfarë të pëlqen të shohësh përgjithsisht? Video, ndonjë lojë. Okej. Si krejt gjenerata yte, besoj. Po Vlerona, ti me qenë si je më e rritur, je vitin e ardhshëm më do jesh edhe maturante në përfundim të shkollës së mesme. Si e sheh gjeneratën tënde, mikeshat e tua, shoqet e tua, si qëndrojnë ato me leximin?
Qëndrojnë mirë, e pëlqejnë leximin, i pëlqejnë librat e mia kur unë ja udhëroj, edhe inspiroj që ta lexojnë. E dhurat më të bukur se libri nuk ka. Janë shumë mirënjohëse për atë, domethënë kanë qenë edhe mbështetja ime, kanë marrë librat, më kanë lexuar, ndonjëherë edhe më kanë treguar, sidomos librin e 4, secili aforizëm ju ka dhënë më shumë përshtypje, ju ka pëlqyer, ka pasur edhe disa të cilët kanë gjetur veten në një aforizëm të caktuar, gjë që për mua ka qenë jashtëzakonisht të mirë, që ta kem atë ndjenjë, për shkak se kam rritur në atë pikë ku kam parë që mund të shkruaj diçka, por edhe që të tjerët mund ta gjejnë veten aty. Edhe kjo është mirë nga ana ime, por edhe nga ana e të tjerëve, dhe me një fjalë gjithçka ka qenë mirë. Po mbështetja e profesorëve ndaj teje si ka qenë? Besoj ata duhet jenë shumë të lumtur që të kenë një nxënëse që shkruan kaq shumë, lexon. Si i kanë komentuar shkrimet e tua punën tënde? Ato kanë pëlqyer shumë, prej librit të parë deri tani në librin e 4. Kanë qenë edhe ato të habitur në një anë, se si po mundesh të menaxhosh kohën edhe mësimin, por edhe librat. Mirë, për mua nuk ka qenë problem. Unë zërë ju kam shpjeguar se si kaloj kohën, është një dëshirë që unë e bëj me qef dhe pse të ndalem, kur unë mundem dhe nuk kam asnjë lloj problemi. Bukur shumë. Anik, më thuaj, çfarë bën ti në kohën tënde të lirë përveç se shkruan, të pëlqen gjithmonë që t'jesh me familjen ose ke dëshirë që ndonjëherë edhe ta ndrosh pak atmosferën, energjinë, t'jesh edhe me miqtë e tu? Çfarë të pëlqen të bësh kur nuk je duke shkruar, kur nuk je duke u përgatitur për shkollë e kështu me radhë? Si është një fundjavë ytja? Ndonjëherë dal i luaj hobit e mi, ndonjëherë baj muhabet me vllain tim ose me motrat. Luaj loja. Gjëra të ndryshme. Okej. Blerona, për ty, si është një fundjavë, cilat ke hobi tjera përveç se të shkruash, dhe pse nuk është hobi thjesht, sepse e dim që merr një kohë mjaftueshëm të gjatë nga përditshmëria, nga rutina yte. Çfarë tjetër të pëlqen që të bësh me mikeshat e tua? Se je vajzë e re, sigurisht je në moshën ku vajza duan që të dalin të shëtisin e kështu me radhë. Të drejtën, unë nuk më pëlqejnë shumë të ri me mikeshat e mia, jo në çdo kohë, të drejtën, mirë po më pëlqejnë shumë të shikoj filma, sidomos kur janë vetëm, filma të zhanrave të ndryshëm, cilat më bëjnë të ndihem mirë. Kjo është plus përveç shkrimit dhe leximit. Të inspirojnë, se në një farë mënyrë filmat janë sikur të lexosh një libër, mirë po nga ekrani. Të inspirojnë ty në shkrimet e tua, ndoshta këto zhanra të cilat ti pëlqen që ti shohësh? Në librin e fundit po, edhe siç thash edhe që kanë qenë edhe aforizma psikologjik, kam parë edhe filma psikologjik dhe kam parë që kam pasur përputhshmërinë ndërmjet tyre. Kjo ka qenë edhe si një lloj inspirimi për mua. Okej. Tani dua të flasim pak për veprën tënde Mira ndjenja asnjë fjalë, që është një titull shumë emocional. Si lindi ky titull dhe është vepra e dytë apo jo, që erdhi pas librit të matematikës? Libri i 4. Është libri i 4 dhe ky është libri i fundit. Po. Dakor. Duket që ngërten shumë emocione, pas marketingut ne do ta marrim librin dhe dua që të lexojmë pak gjëra që ti ndoshta i konsideron si aset të këtij libri. Çfarë ngërthen në vete kjo vepër dhe çfarë e bën të veçantë për ty? Titulli Mira ndjenja asnjë fjalë është një titull jashtëzakonisht shumë emocional, në cilin lindi është si një konflikt midis dy ndjenjave të ndryshme. Mira ndjenja, ajo që ne ndjejmë, dhe është zakonisht një ndjenjë e cila shumë prej neve nuk mund të shprehim atë ndjenjë, friga se mos paragjykojmë nga të tjerët, që është shumë gabim, dhe nga ana tjetër është ajo konflikti midis asaj që ne mendojmë, cilën ne nuk mund ta shprehim. Mira ndjenja asnjë fjalë, edhe nga vetë titulli. Edhe si thash, këto dy mund të themi si konflikte të përplasura ndërmjet tyre, bëjnë që njerëzit edhe ndonjëherë të mbyllen, mos të shprehin ato që mendojnë, edhe pse ndoshta do të kenë shumë të drejtë, mirë po ajo frikë nga të tjerët, për shkak ka shumë njerëz të cilët paragjykojnë dhe nuk mendojnë për ato që flasin, për shkak se një fjalë mund të lëndojë shumë një njeri. Pa marrë parasysh se ai njeri duket i fortë për parasyve tonë, mirë po brenda në shpirt ai mund të jetë jo me atë fjalën shumë i dobët, mirë po tjetë kur nuk e dim se në çfarë është duke kaluar një njeri. Po. Për shkak ne duhet çdo herë të dëgjojmë historinë e dikujt tjetër. Ajo është shumë e vlefshme. Ndoshta për ne nuk mund të jetë, por për ato është shumë e vlefshme. Ajo ka ndodhur dhe ne duhet ta dëgjojmë, duhet edhe ta inspirojmë të vazhdojmë. Për shkak se jo çdo gjë mund të përfundojë me një gabim, me një dëshpërim ose me ndonjë gjendje të mirë që të ndodhë në jetë. E qartë. Gjithçka që ndodh
temi është ka qenë e shkruar për ty të ndodhë. Dhe ndoshta ka qenë edhe si një qëllim të qosë sa e fort jeti në jetë, a do të vazhdosh, dhe ndoshta të ka ndryshuar shumë me jetë. Ndoshta e bërë edhe më mirë se sa ke qenë në ndonjë temi, në ndonjë lemi, në ndonjë pjesë të jetës, dhe kjo është shumë mirë. Okej, se ndonjëherë universi ka plane shumë më të mëdha nga ato që ndoshta ne i planifikojmë, ka momente kur dëshpërojmë, por pastaj kur vjen ajo më e mira, ne bindemi që universi përgatit gjëra edhe më të mëdha. E përmendet disa herë që në këtë libër flitet shumë për forcën shpirtërore. Sa ka reflektime nga jeta jote personale në këtë libër ose janë më tepër inspirime të përgjithshme? Unë mendoj që këto aforizmat psikologjik i ndjejnë çdo njeri, edhe unë. Si thash, jo vetëm mosha ime, por edhe më të mëdhenjt, për shkak se në çdo ditë në jetë kalojmë diçka, mësojmë. Është edhe një aforizëm që thotë jo çdo ditë është e mirë, por në çdo ditë ka diçka të mirë, që është shumë e vërtetë, për shkak se nëse një ditë nuk do të shkojë ashtu siç ti don, prej asaj dite më besohet që do të kuptosh diçka, ose të mirë ose të keqe. Dhe kjo në të ardhmen ty do të frymëzoj, edhe do të bëj të ndjesh më e fortë, si nga ana emocionale, por edhe pse edhe nga ana që ti të formohesh si një person. E qartë, po, bukur. Anik, i ke lexuar veprat e motrës, veprat e Vleronës, më thuaj, cila nga këto 4 veprat është ajo vepër që ti të pëlqen më së shumti dhe që ndoshta e ke gjetë veten apo të ka pëlqyer më së shumti? Vepra e parë, sepse lënda ime e preferuar është matematika. Në një farë mënyrë të ka përgatit me detyrat motra, po nga veprat e tjera, se janë po aq të bukura, besoj, edhe pse dallojnë shumë. Vepra e fundit. E fundit me aforizma? Po. Okej, e bukur. Tani ne do të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing dhe do rikthehemi duke lexuar ju do ndani diçka nga librat tuaj. Kështu që të dashur miq, rikthehemi vetëm pas pak. Anik, dua ta nis me ty, sepse fillimisht mua më intrigon titulli i librit tënd, që është përballë sfidave të suksesit. Në një moshë kaq të re ke zgjedhur një titull jo të thjeshtë, pak më kompleks do thoja. Pse ky titull dhe çfarë përfaqëson ky titull për ty, sfidat e suksesit? Unë e zgjidhla këtë titull sepse tregon se çdo rrugë ka sfida të ndryshme dhe që nuk janë të lehta. Për ty, çfarë është sfidë drejt suksesit? Sfidat janë të shumta, se rruga e suksesit unë e them shumë shpesh që është nga rrugët më të vështira, nuk është asnjëherë shtruar me lule, por me shumë gjemba, me shumë gurës. Për ty, çfarë nënkuptojnë sfidat drejt suksesit? Që të realizoj ëndrrën time. Okej. Dhe çfarë do na lexosh sot nga ky libër? Cila është ato nga poezitë më të bukura që ti i pëlqen më shumë nga ky libër? Jam shpirt i pastër. Okej, na e lexo. Shpirti i pastër jam si burim i kristaltë, në çdo mendim me ndjenja të realtë, me dashuri të sinqertë përballën me jetën, çdo vështirësi e kaloj me qetësi në zemër. Jam shpirt i pastër, vazhdoj të ndriçoj me zemrën time, çdo plagë e shëroj. Okej, ka të bëj kjo me ty? Është një reflektim personal i yte? Po. Okej. Na e lexo, është në këtë libër edhe poezia për nënën? Po. Okej, ta lexojmë edhe atë. Në ndërkohë, derisa ta gjesh ti, të kthehemi te Vlerona. Vlerona ka zgjedhur veprën e saj të fundit. Më thuaj çfarë do ndash me ne? Do ta ndaj këtë aforizmin, thotë nëse do ta kisha mendjen që kam sot, nuk do t'i kisha bërë gabimet që bëra atëherë. Por, po të mos i kisha bërë ato gabime atëherë, nuk do ta kisha mendjen që kam sot. Okej. Dhe është shumë e vërtetë, për shkak se gabimet që ne kemi bërë në të kaluarën janë ato cilët na kanë frymëzuar që të jemi ato që ne jemi sot. Është një gjë zakonisht e mirë, për shkak se pas çdo dhimbje vjen lehtësimi. Dhe shumë e rëndësishme që gabimet mos të harrohen, se kam lexuar diku që gabimet që harrohen përsëriten. Është mirë shpesh t'ia kujtojmë vetes gabimet që i kemi bërë në kaluarën, që këto të na shërbejnë, ndoshta që asnjëherë mos të kthehemi më në verzionin që kemi qenë. E bukur shumë. Anik, poezia për nënën dhe për gjitha nënat të cilat po na ndjekin sot, se kontributi që t'ia kthejmë krejt atë që bëjmë për ne është më e pakta. Prandaj këtë poezi ja dedikojmë të gjitha nënave që unë konsideroj që janë heroinat e kësaj bote. Nënës time, je dritë e diellit që më dhe guximin, më bëre të lumtur e më fale gëzimin. Zori yt kur më thërret, mbushen plot jetë, ngrohet zemra ime për herë dhe edhe drimin më bën verë. Të dua e të puthi në ballë nëna ime shpirt të bardh. Më këshillove të jem një djalë faqe bardh dhe krenar. Zoti vetës në rrugën e jetës, të jem i kohës dhe e vërtetës.
Uroj shumë ti përmbahesh këtyre vargjeve të fundit dhe të vazhdosh të ish edhe një i rritur i tillë, se sfida më e madhe në këtë kohë moderne, këtë jetë dinamike për çdo prind, është që të rrisim njerëz të mirë. Kjo është prioriteti çdo prindi dhe pastaj vetit dhe vlera tjera të përcjellen natyrshëm. Sa ka ndikuar modeli prindërve tuaj dhe sa mendoni që dëshironi që ta ndiqni ju këtë model? Qoftë si prindër, qoftë si njerëz, se vlerat njerëzore janë më e rëndësishmja. Në çdo aspekt, si edhe nga ana e mamit, po edhe nga ana e babit. Të dy janë prindër jashtëzakonisht të mrekullueshëm, të cilët na kanë frymëzuar, na kanë ndihmuar, kanë qenë me ne edhe kur ndoshta ne nuk kemi qenë të sigurt se çfarë të bëjmë, kështu që mund të them që janë frymëzues për çdo prind të tjerë. Janë jashtëzakonisht të mrekullueshëm. Kështu që jeni me fat. Me fat, po. Shumë me fat. Lirona, tani dua të flas me ty, meqense se vitin e ardhshëm ti do mbarosh edhe shkollën e mesme. Më thuaj, ke nisur tashmë ti bësh planet për studime, ke vendosur diçka, ke ndonjë opcion dhe pse? Nëse po, pse ke zgjedhur këtë opcion? Unë jam midis dy drejtimeve krejtësisht të ndryshme, është drejtimi financiar. Kam menduar për shkak se edhe jam në drejtim matematikor, cili do të më ndjek edhe në fakultet. Më ka lënë përshtypje për shkak se është pjesë e lëndës së matematikës dhe e ndjej veten që mund t'ja dal në atë drejtim, ndërsa nga ana tjetër është shkencat politike, që është krejtësisht drejtim ndryshe nga i pari. Më ka lënë përshtypje për shkak që kam parë shumë politikan, cilët më kanë lënë shumë përshtypje dhe kam parë veten që ndoshta pse unë mos të bëhem nesër një politikane e suksesshme. Interesante kjo që pas ke takuar politikanë që të kanë frymëzuar, se zakonisht në studio kur kemi të rinj, ata nuk është se mendojnë që ka politikan vendin ton që i frymëzojnë, zakonisht preferencat i kanë nga politikan ndërkombëtar ose jashtë vendit ton, po interesante kjo e ytja, domethënë të kanë inspiruar në aspektin pozitiv. Okej. Ne urojmë që kjo fryma e re e politikanëve të rinj që do vinë, të paktën të na sjellë atë shpresën dhe optimizmin që na duhet të gjithëve. Shpresojmë ashtu. Bukur shumë. Kur jemi tek botimet, ne e dimë që në vendin ku jetojmë ne nuk është e thjeshtë të botosh një libër, ne e dimë se autorët kalojnë nëpër sfida e peripetie, duhet të aplikojnë e kështu me radhë. Tek ju si ka qëndruar, kanë qenë gjithmonë librat e realizuar dhe botuar me vetë iniciativën, me ndihmën e prindërve, ose keni aplikuar ndoshta edhe ju për fonde për t'i botuar ato? Për ty sidomos Vlerona që ke 4 vepra. Ndihma më e madhe sigurisht ka qenë nga ana e prindërve, mamit dhe babit, mirë po kemi pasur edhe ndihmë të tjera, sidomos nga komuna, cilët na kanë ndihmuar shumë dhe jemi shumë falendërues, mirë po themi mbështetja më e madhe kanë qenë prindërit sigurisht. Okej. Dhe nga pyetjet e fundit, më thoni cili është mesazhi që ju dëshironi ta përcjellni nëpërmjet veprave tuaja? Çfarë është ajo që ju e shihni si vlerë dhe si aset që dëshironi që ta ndani me gjithë lexuesit tuaj dhe të gjithë ata të cilët do ta kenë një ditë ndoshta në dorë librin tuaj? Unë kam një mesazh për të rinjtë dhe t'u them që të vazhdojmë përpara, pa marrë parasysh themi gjitha ato pengesave që u dalin përpara, pa marrë parasysh paragjykimeve të tjera që ndodhen, për shkak se sado të mundohesh të jesh perfekt, prap dikush do të gjejë diçka, të themi një njollë që ndoshta nuk është e vërtetë tek ty, mirë po të tjerët do ta imagjinojnë, do ta rregullojnë që vetëm për të ulë ty sa më poshtë. Mirë po kjo nuk duhet të jetë për neve një dëshpërim, por vetëm një ngritje sa më e lartë që të jetë një motivim për ty që ti të vazhdosh përpara. Shumë e saktë dhe në këtë aspekt unë thjesht dua të shtoj që asnjëherë nuk duhet ta lodhni kokën për mendimin e të tjerëve, sepse në fund të ditës ne e dim misionin për cilin kemi ardhur në këtë jetë dhe duhet që ta ndjekim këtë ambicie dhe këtë mision, sepse njerëzit gjithmonë do gjejnë diçka të thonë. Qoftë të mirë, qoftë të keqe, mirë është që ne të ndjekim rrugën tonë. Anik, për ty, cili është mesazhi që dëshiron ta përcjellësh nga shkrimet e tua, nga krejt ajo çfarë ti përfaqëson dhe uroj shumë që të vazhdosh të shkruash edhe në të ardhmen. Unë jam mesazh të bashkëmoshatarëve të mi që ta ndjekin ëndrrën dhe kur mos të japin ndërheqje të njësën që e do. Të mos dorëzohen asnjëherë. Okej. Për mua ishte shumë kënaqësi që patëm rastin që të bashkëbisedojmë sot në këtë episod special. Uroj shumë që krejt kjo që u tha në studion ton të ketë reflektuar tek të rinjt, ata të cilët na kanë ndjekur dhe ndoshta të intrigojnë që të marrin të lexojnë ndonjë nga veprat tuaja apo të marrin nga sirtari i tyre një libër ta lexojnë, se është gjëja më e bukur që mund ta bëjmë, sidomos në kohën e lirë. Unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe uroj të takohemi sërish, ndoshta për të folur veçmas për punën tuaj. Faleminderit edhe një herë shumë që na inspiruat nga kjo bisedë. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi.